Në kuadër të përgatitjeve për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka ndërmarrë disa ndryshime të drejtuesve politik në qarqe. Lideri i opozitës ka caktuar ish kryeparlamentaren Jozefina Topalli si drejtuese politike për diasporën, ndërsa zgjedhjet e vitit 2025 do të jenë të parat ku emigrantët shqiptar që jetojnë në jashtë vendit do të mund të votojnë. Topalli do të ketë përballë në Garta Ulan Ballën, i cili është drejtues politik i Partisë Socialiste për diasporën. Nga ana tjetër, Berisha i ka besuar Tomore Alizotit, drejtimin politik të qarkut të Elbasanit. Alizoti do të zvendësojë në këtë post ish deputetin Ervin Saljani, i cili është duke vuajtur dënimin me një vit burg. Alizoti do të përballet në Elbasan me ministrin Arbian Mazniku, i cili drejton politikisht fushatën e Partisë Socialiste në këtë qark. Kreu Demokrat ka zgjedhur kryebashkiakun e Kavajës Fisnik Qosen për të drejtuar degët e Partisë Demokratike në Rrogozhinë e Kavaj. Qosja, i cili drejton Bashkinë e Kavajës prej më shumë se një viti, do të përballet në garën elektorale të 2025-s me Elisa Spiropalin, kryeparlamentaren të cilës Edi Rama i ka ngarkuar politikisht katër bashkitë e qarkut Tiranë. Ndryshimet e kryetarit të Partisë Demokratike vijnë në një kohë kur opozita po vjon mosbindjen civile dhe që ndresën ndaj majorancës, duke përsëritur kërkesën për qeveri teknike që do të krijonte kushtet për zgjedhjet e lira dhe të ndershme.